Vrasja e 18 vjeçares reagon vëllai i Dardan Krivaçës, një llosi familjen të marrë dënimin e merituar. Një krim makabër tronditi ditën e djeshme gjithë shqiptarët. Një 18 vjeçare u dhënua për vdekje nga bashkëshorti i saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dardan Krivaça dhe shoku i tij, Arbër Sediu, pasi e dhunuan për 2 ditë me radh, dy të dyshuarit e krimit të rënd, e lanë të ndjerën pa ndjenja para dyerve të spitalit në Ferisaj. Pasi u arratis për disa orë, i dyshuari kryesor për vrasjen e të ndjerës, Dardan Krivaça, ra në prangat e policisë së Kosovës. Së fundmi, ka reaguar edhe vëllai i Dardanit. Përmes një postimi në rrjetet sociale, ai shprehet se i vëllai ka qenë gjithmonë një person problematik dhe kërkon dënim maksimal për krimin e rënd që ka kryer ndaj 18 vjeçares. Po ashtu, ai ka shprehur ngushëllimet familjes, të së ndjerës dhe qytetarëve të Ferizajt. Prindër, miq farefis dhe qytetar të Ferizajt, pranoni ngushëllimet më të sinqerta që burojnë thellë nga shpirti im, me shpresë dhe ndihmën e Allahut ta përballojmë këtë tragjedi. Ky krim makabër që bëri vëllai im na la pa fjalë të gjithëve. Vërtet jemi të traumatizuar dhe të prekur e mbi të gjitha. Ai me krimin që bëri, njollosi dhe lëndoi tër familjen tonë. Unë si vëllai i madh jam përkujdesur për familjen që është në moshë shumë të re, nga sa herët kam bet pa baba, por jam undu që vëllaun ta këshilloj dhe ta ndihmoj, por ai asnjëherë nuk ka dëgjuar askënd. Me rastin e kapjes dhe arrestimit të tij nga policia e Kosovës, si dhe ndihmesës që bën qytetarët, unë i përgëzoj dhe shpresoj që ligji do t'ja shqiptoj dënimin e merituar, si dhe shpresoj që ky krim makabër do të mobilizoj të gjithëve neve për t'i evituar krimet dhe të luftojmë për mirëqenien e fëmijëve tanë. Në veçanti dhe njëherë, i shpreh ngushëllime familjes Osmani. Zoti i dhënë forcë dhe garjet.